Përshëndetje, unë jam Rina Balaj dhe këto janë përgjigjet e mia për rubrikën Këzgjedh. Dyt i kom dëgju, edhe gatuarën edhe unikatilin, edhe zdi dyt janë të mirë. Normalisht, kur orën e meriton veç një unë jam o smujmi zgjedh. Së di dyja njëjta vre, po kiden, normalisht kiden e zgjedhi se kiden e koma për zemër, është të. Moj kun ka pëlqy ma shumë për rap, Kapital T jam pëlqen për stilin që e ka, kështu që qka që. Oh my god, kur njetë, nësi kom të gjua ta dy as. Së më ka arra fort me ndajtë edhe në studio me ta, se kështu ashtu s'ka në ardhë kur. Gjithmonë njën kone për udhëtime, shëtitje. Rejmë brapa, në qëpar pyjtje. Si akum po, prapë, si prapë, asë të në si akum po, asë di qësh me vlerësu. Shyrej dhe velullin se ndi... Mami jam e ndëgën ato më shumë. Alban Skendera jo është numër një. Po me ndoja dhe është... Taman, artist. Edhe pse më ka thonë jo, një kësu aktor. Prapë se prapë, kom shumë që aktira. Së mojmë i zgjeda kështot me vendosë se dy t'i kam edhe në kompania e po dijet amo... Dyt janë të mirë. Edhe për tek se janë të mirë, dyt. Fero po dijet që ka ma shumë emër. Amo së mojmë i zgjeda se dyt janë shumë mirë. Kështot me të vërtet dyt mirë janë. Noizin se kom dëgju, me thonë drejtë, adin së më me rajt, Ledri është më i mirë. Shashallin! Së më i më përgjith. Së më i më përgjith. Se të mirë janë. Ma e në shdura ta dora, më kuon këte Samantës më me thonë që i kom dëgju, ma shumë. Pa dyshim që Adelina Ismaili është diva. Qysh më me zgjedhën dikën tjetër, kur t'jo më ne? Qysh? Qysh?